Shkëndia nuk ka shkuar në më shumë se një parazim 1-1 në ndeshjen e parë çerek finale të Kupës ndaj Rabotniçkit, ndeshje kjo që u zhvillua në Tetov. Të besuarit e trajnerit Ernest Gjoka në këtë mënyrë nuk arritën të shfrytëzojnë terrenin vendas, edhe pse sjellja e futbollistëve të tij në fush më shumë të jepte të mendosh se që tani ishin me mendje të ndeshja e fundit kundër Vardarit në Shkup. Ndryshe e fillimi doli të jetë i mbarë për Shkëndijen, skuadër kjo që avancoi vetëm pas 8 minutave lojë me anë të Stenio Junior. Totre harkoi nga gjuajtja e lirë në shtyllën e dytë deri te Marian Radeski, i cili riktheu topin brenda zonës deri te Stenio Junior, i cili vazhdoi formën e mirë në të cilën ndodhet. Edhe pas këtij goli, futbollistët kuqezi vazhduan dominimin në fushë, megjithatë një gabim trashanik i portierit Konstantin Zahov në minutën e 33 i mundsoi futbollistit Mysafir Stoikov që të barazoi rezultatin në 1-1. Ky rezultat doli të jetë edhe përfundimtar në takimin e sotëm, ashtu që Shkëndija kalimin për në gjysmën finale do të kërkojë në ndeshjen e kthimit në Shkup, që në program është më datë 4 mars të vitit të ardhshëm.